Tashmë televizioni sot shtat është kthyer sërish atje ku ka nisur. Një televizion rajonal i cili tashmë vjen free në çdo familje pogadecare, korçare, në Devoll, në Kolonjë, deri edhe në Strug, Ohër, por edhe në fshatrat përreth qytetit të Prenjësit. Prej disa ditësh ky televizion ka lëshuar sinjalin e tij digital në platformën e RTS dhe të gjithë qytetarët do të kenë mundësi që ta ndjekin atë free dhe pas një lloj pagese. Sot shtat vjen pranë shtëpive tuaja me programet e tij argëtuese, edukative, informuese, investigative, por edhe me lajme të ndryshme të qytetit, që do të keni mundësinë të ndiqni në bazë të edicioneve të përcaktuara. Jo vetëm kaq, me emisionet e mëngjesit, me emisionet politike, me emisionet kulturore e shumë emisionet e tjera të cilat do të bëjnë pjesë e programacionit të televizionit sot shtat. E gjeni të listuar tashmë në kanalet digitale, në rast se nuk ka dalë ende automatikisht, mjafton që të bëni një kërkim automatik dhe televizioni sot shtat do të renditet në këto kanale. Tashmë gama e programacioneve tona është zgjeruar, ashtu siç kemi zgjeruar edhe shtrirjen tonë, përveç se në të gjithë qarkun e Korçës ne jemi në të gjithë Shqiprin, në përmjet platformës kablore Upcom, nga ku mund të ndiqni në çdo skaj të Shqipërisë, ashtu siç mund të ndiqni edhe në përmjet IPTV-ve në çdo skaj të botës. Televizioni sot shtat, fjala juaj është fushia jonë. Por jo gjithçka përfundon këtu. Sfida e sot shtat është viti 2019 për të ardhur sa më pranë problemeve dhe halleve të banorëve të gjithë qarkut nëpërmjet lajmeve, emisioneve dhe pasqyrimin e realitetit pa dorashka dhe në kohë reale. Jo vetëm kaq, por televizioni sot shtat ka hapur dhe audicionet për punonjës të rinj si gazetar, operator, montazhier, punonjës dhe specialist transmetimi e të tjerë, duke u dhënë mundësi të rinjve dhe të rejave të shpalosin talentin e tyre në fushën e gazetarisë dhe televizionit. Sot shtat ka qenë dhe mbetet e hapur për çdo njeri me ide dhe projekte konkrete dhe do t'i mbështesa ta fuqishëm. Mjafton që të vini dhe t'i prezentoni. Sot shtat do të vijoj të jetë pranë jush dhe do të pasqyroj çdo aktivitet kulturor, ekonomik dhe politik në mënyrë që banorët e qarkut ton të jenë të informuar për gjithçka. Prandaj mos nguroni të vini pranë sot shtat me aplikimet për vendet e reja të punës apo edhe me problemet që ju shoqërojnë në përditshmërinë tuaj. Ne do t'i trajtojmë ato në mënyrë të paanshme dhe do të mundohemi t'i japim zgjidhjen e duhur.